Ministri i punëve të jashtme të Austrisë, Alexander Schallenberg, ka thënë se Bashkimi Evropian duhet të mbajë fokusin edhe në Ballkanin Perëndimor, tani kur bota po përballet me disa kriza. Nga pikpamja e Austrisë, akoma aty situata është e paqëndrueshme në Ballkanin Perëndimor dhe këtë nuk duhet ta largojmë nga fokusi jon, edhe pse atje fal Zotit nuk ka dhunë. Këto komente Schallenberg i bëri në hyrje të nisjes së takimit të Këshillit të Ministrave të Punëve të Jashtme të BE-s, që po mbahet në Luksemburg. Në mesin e temave të diskutimit është situata mes Kosovës dhe Serbisë, kjo pasulmi terrorizmi i 4 shtator në banjë së Sveçanit.